ka shumë shqiptar që jetojnë jashtë vendit, por në kushtet masave të jashtëzakonshme sot ne u bëm thirrjen e kundërt. Nëse normalisht ne i thrasim gjithë shqiptarët të vinë në Shqipëri, të vizitojnë, sot i ftojmë mos vinë në Shqipëri, mos ta vizitojnë sepse bëjnë dëm për veten dhe për familjet e tyre. Kështu që kjo mbetet e qartë për gjithë qytetarët. Ata që janë rezident në vende tjera nuk janë të lejuar për të ardhur në Shqipëri gjatë këtyre ditëve. Ashtu sikur nuk lejohet asnjë shkodranë të shkojnë në Tiranë, apo i Tiranës të shkojnë në Korçë kështu në radhë.